Super Yli Portorican Daddy Yankee ka njoftuar se do të heqë dorë nga muzika për t'ja kushtuar jetën fesë. Yli i njohur dhe hitet e top listave në mbretrinë e bashkuar si Despacito dhe Gasolina, u zbuloi lajmin fansave në shfaqjen e fundit të turneut të tij botror, La Última Vuelta, ose Hera e fundit. Të jetosh një jetë të suksesshme nuk është njësoj si të jetosh një jetë me qëllim, tha reperi 46 vjeçar para turmës. Për një kohë të gjatë u përposa të mbushja një zbrasti që askush nuk mundi ta mbushte, shtoi ai duke thënë se besimi e kishte shpëtuar. Kjo është arsyeja pse sonte njoha dhe nuk kam turp t'i them botës se Jezusi jeton në mua dhe se unë do të jetoj për të. Yankee i lindur si Ramon Luis Ayala Rodriguez ka qenë një nga ambasadorët më të mëdhenj të zhanreve, duke shënuar hite ndërkombëtare me hite sensuale si Barrio Fino, Con Calma dhe Rompi. Pasi publikoi albumin e tij të parë solo në vitin 95, ai u bë artisti latin më i shitur i viteve 2000 dhe bashkëpunoi me të gjithë nga Justin Bieber tek Snoop Dogg, Janet Jackson dhe Jonas Brothers.